A do të nënshkruani? Jo. Besoj që përgjegjësia duhet të merret nga të gjitha palët dhe degët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe besoj që nuk është e mjaftueshme vetëm angazhimi dhe përgjegjësia e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ne kemi rendin e ditës, besoj që të gjithë e keni pa dhe do të diskutojmë për çështjen e rezultatit të zgjedhjeve, do të diskutojmë gjithsesi edhe për çështjet të cilat lidhen në formimin e institucioneve të Republikës Kosovës, si dhe natyrisht do diskutojmë edhe për shumë çështje të tjera të cilat kanë të bëjnë me partinë tonë në përgjithësi. Në rendin e ditës nuk e kemi, por gjithsesi pika e rendit të ditës e fundit është ndryshme dhe besoj që dhe atë do ta diskutojmë.